18 vjeçarët e Teuta Basket kanë regjistruar fitoren e radhës me rezultatin 64 me 36 pikë në ndeshjen e zhvilluar me Goga Basket në kuadër të kampionatit kombëtar, duke u kualifikuar për fazën e play-offit. Trajneri i ekipit Ondis Prifti thotë se objektivi kryesor për të siguruar fazën kualifikuese është arritur, ndërsa po punohet seriozisht për suksesin e radhës. Aktualisht në kampionatin kombëtar sapo mbaroi faza e parë, siç mund ta quajmë, ekipi ynë zuri vendin e dytë në klasifikim. Kësa jave, ditën e marrë dhe të mërkurë, bëhet faza finale. 4 ekipet më të mira marrin pjesë në qytetin e Përmetit dhe do të ndeshëm në dy çifte dhe pasaj do të dali ekipi fituas. Normalisht, ne kemi objektiva tona, objektivi kryesore arritëm të sigurojmë fazën kualifikuese në fazën e play-offit. Tani do të shikojmë, mendojmë në fush do të luajmë, do të jetë me seriozitetin që na ka karakterizuar gjithkohës. Fitues pasaj një do të jetë, kuptohet. Vajzat po përgatiten dita ditës. Sot kemi fazën finale të përgatitjes stërvitore. Ne e nisemi, mendojmë të arrijmë suksesin. Megjithatë, do të shpresojmë. Asgjë nuk është e garantuar. Derbi i qytetit ka zbritur kështu edhe në rang përballje akademish. Më herët, 18-vjeçarët e Akademisë Teuta kanë realizuar një fitore ekstreme me diferencë 124 pikë për të pasuar nga fitoria e të rejave basketbolliste 18-vjeçarët e Teutës. Këta të rinj duket se po ecin në shembullin e kampionëve të Superligës.